që dalga e sapo ngritur e drejtësisë së re, kundra abuzuzet e pushtetit politik dhe të funksionet publike, do të thyhet në përshkëmbit endet ku do ndodhur të kulturës dhe të politikës vjetër antishtet. Prandaj, dhe dua të jem shumë i qartë këtu me ju, te kjo neja, Partia Socialiste, nuk ka dot. Dhe s'ka përpasur dot, pak më në sa t'je mund i besuar juaj në kryet se partije, një ne të njëjtë. Si kur bëjmë betejat dhe punët për cilat në kam besuar shumica shqiptarëve, si për këdo mes nesh, sa do afër këtu apo sa do larë nga këtu, që trahton ata që në kam besuar, duke flirtuar me armikun e shpallur në mërë njët kësaj lufte, i cili është korupcion. Kush flirton me të armik, kush i trahton besimtarët tanë, antarët e thjeshtë, kësaj partije, kush i trahton njerëz të zakonshëm që na kanë dhënë privilegjin të udhëheqim, afro 800.000 zgjedhës që secili dhe secilës tumë të sallë i kanë bërë nderin e jetës, duke i dhënë mandatin e lartë për fajsusit të një populli dhe të një adeu tërë, në parlament apo në qeveri, deputet apo minister, nuk është asë ne, nuk është asë i uni, dhe asë nuk ka asë i punë me ne. Ashtu si kundër kushdo që është zgjedhur në kryet një bashkie, ose punon si drejtues dhe përgjegjës në nivellet e tjera të administratës shtetërore, qëndrore apo vendore, nëse futduar në arkën e këti shteti dhe në gjepët e këti populli, nuk është ne. Nuk ka se si tjetë ne, dhe asë se si të kërkoj gjithë tjetër nga ne, përveç për buzjes. E thënë ndryshe, çdo antari sa i familje të madhe politike që bën korupcion, me funksionin publik është vetëm një trahtar i dyfishën. Jo vetëm i popullit shqiptar, si çdo hajdut me kostum, që merë çfarë nuk është e tia, po dhe i Partisë Socialiste të Shqipërisë, si çdo parazit që ushqehet me gjakun e trupit kuritet. Kur shëllon që fatmirësisht një hajdut dhe parazit i tillë zbulohet në drejtësia, i hidhur është sa duash fakti se e kishim mes nesh. Por ama lajmi se kemi një parazit më pak në trupin tonë, është vetëm shumë i mirë. Vjen dhe tek unë, njësoj si tek ju,